PD është opozita zyrtare dhe shumica më e madhe e oponencës në Shqipëri. Por fatkeqësisht opozitën e shikoj me dy fytyra, opozitën e integrimit dhe opozitën e krimit. Për të qenë më të qartë, fajin për situatën që kalon Shqipëria, hyn në Europë, si do të hyj, reformat e tjerë, pa asnjë diskutim që e ka qeveria, por opozita mund të shkojë në kancelaritë europiane apo të bëhet qesharake me shqiptarët. Çfarë thot opozita shqiptare? Thot që është pro integrimit, duam të hyjmë në BE, të na fusin me kushte, pa kushte. Në fakt, një kohë e humbur nga PD-ja gjatë kohës që ishte në pushtet për integrimin, pas zgjedhjeve të famshme të vitit 2009, me historinë hap kutit ose largohu, e deri te kryetari i qarkut të Fierit. Pra ngërçe politike të krijuara nga PS-ja dhe kryetari zoti Edi Rama, i cili bllokoi egërsisht rrugën e Shqipërisë në një moment shumë delikat për integrimin, pasi sot mund të ishim shumë hapa përpara se sa ndodhemi pas 15 vitesh. Opozita po bën sot të njëjtin gabim siç ka bërë Edi Rama. Prandaj themi me dy fytyra, opozita e integrimit dhe opozita e krimit. Jo për lidhje të opozitës me krimin, se çfarëdo lloj lidhje të ketë opozita, nuk ja del dot se nuk është në pushtet. Ato që dëmtojnë shtetin janë lidhjet e pushtetit me krimin. Por opozita me retorikën e saj, nga njëra anë thot, jemi dakord për integrimin, duam të hyjmë në BE, do t'ju mbështesim. Nga ana tjetër shkon në kancelaritë europiane dhe thekson se qeveria është e lidhur me drogën, me krimin, me pastrimin e parave dhe më spektakolarja është qëndrimi ndaj institucioneve të drejtësisë së re, që BE-ja nuk duhet t'i mbështesë dhe nuk duhet t'i financojë se kanë arrestuar liderin e opozitës, kanë futur në burg Ilir Metën e tjerë, pallavra si këto. Së pari nuk mund të jesh dhe për integrimin dhe kundër integrimit. Së dyti, këto retorika janë kundër integrimit. Së treti, pse duhet të jetë opozita kundër drejtësisë së re për një çështje personale të Sali Berishës? Ai e ka theksuar se do të vazhdoj betejën e tij dhe e ka të ndarë, ashtu siç e ndau çështjen e non gratas, eci përpara vazhdon të jetë kryetari i PD-s, mbështetet nga shumica e demokratëve dhe kjo është e qartë. Por të shkosh në institucionet e BE-s dhe të thuash të mos financoni institucionet e drejtësisë së re, pra SPAK-un dhe GKK-on, kur vetëm javën e fundit në 4 ditë janë mbi 30 persona të arrestuar, qindra miliona asete të sekuestruara, para dhe prona të paluajtshme që vinin nga aktiviteti i drogës që nga viti 2020, biznesmen ndërtues, bashkëpunëtor të tyre, emra të njohur në kryeqytet. Si mund t'i thuash institucioneve të BE-s të mos mbështesni SPAK-un dhe institucionet e drejtësisë së re, ku nga ky SPAK është shpallur në kërkim ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, është në hetim ish zëvendës kryeministja Belinda Balluku, është arrestuar ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj, vuajti disa vite burg dhe është në kërkim nga drejtësia Lefter Koka. 10 zyrtar të lartë të pushtetit, kryetar bashkish, deri te Erjon Velia, i cili shihej si pasardhës si Edi Ramës, e që sot ndodhet pas hekrave. Tani, ose je për integrimin dhe luftën ndaj korrupsionit, ose je kundër integrimit. Të dyja nuk qëndrojnë bashkë dhe të thuash jemi pro integrimit dhe jemi kundër drejtësisë së re, dhe pastaj të thuash se qeveria është me krimin, me drogën, e marr peng dhe akuzat nga më spektakolaret. Në kancelaritë e huaja me këtë retorik, përfaqësuesit e opozitës duken si budallenj. Ndoshta nuk i vjen turp, ndoshta duan të duken dhe kloun dhe qesharak, por duke shkuar atje për t'i rënë Edi Ramës dhe qeverisë, po i bien kokës me këmbë. Pasi nuk mund të thuash që drejtësia e re nuk duhet të financohet, sepse nëse ajo nuk ka financim, mbetet e dobët dhe ngelet në dorë të pushtetit. Nëse drejtësia e re SPAK-u përpos problemeve që ka do të kontrollohej nga Rama, asnjë ministër, kryetar bashkie dhe zyrtar tjetër nuk do të ishte në hetim, i arrestuar apo në gjykim. Por opozita është dakord që të gjithë zyrtarët e shtetit të hetohen, të burgosen për korrupsion, por jo Ilir Meta dhe Sali Berisha. Dy standarde nuk mund të ketë, ose mbështeten dhe i hetojnë të gjithë, ose mua jo, ata po nuk shkon, se vërtet dukesh budalla. Më tej akoma, të thuash se institucionet e drejtësisë së re janë të kapura. Nga kush? Nga Edi Rama? Po kur Edi Rama që ka bashkëpunëtor i grupeve kriminale, drogës, trafiqeve, si ka mundësi që janë 10 grupe kriminale të çmontuara nga SPAK-u, janë me qindra person të shpallur në kërkim për trafik droge, janë me qindra persona të grupeve kriminale të arrestuar me pasuri të sekuestruara që një nga një po dalin në gjykim, janë me 10 raste zbardhje vrasjesh dhe ngjarje të rënda kriminale me bashkëpunëtor të drejtësisë të buluar nga Sky, Encrochat, me fakte dhe prova të tjera, po si mundet të jetë opozita kështu? Nga njëra anë të thot jemi për integrimin, por kundër drejtësisë, se ajo ka goditur liderin e opozitës. Po këto të tjerat që ka goditur drejtësia, çfarë janë? Apo opozita thret o lelele o nënaime, o lele o doktori im? Është e dhimbshme kjo metamorfozë që i ndodh opozitës. Është e dhimbshme si mund të thuash që është e kapur drejtësia. Po këtë luftën ndaj krimit kush e ka bër? Ato grupe kriminale të çmontuara, ato goditje ndaj trafiqeve të drogës kush i ka ekzekutuar? Prokurorët e SPAK-ut i kanë firmosur.
thot, a nuk janë gjyqtarët shqiptarë që i firmosin? Nuk është kjo drejtësi që i firmos? A ka probleme? Pa diskutim. Por politika shkon dhe zgjidh problemet. Nuk thot mos e mbështesni drejtësinë. Opozita shkon me propozime konkrete si të përmirësohet kjo drejtësi, e cila ka problematika pafund dhe kjo nuk ka diskutim. Por nuk luftohet drejtësia me standardin Burgos Ramën që të vijnë në pushtet. Se Ramës i kanë rënë ministra, kryetar bashkie, me 10 dëshmor, kurse opozitës 2 persona në hetim i kanë marrë, Ilir Metën dhe Sali Berishën, por nuk është lufta ndaj opozitës të marrësh në hetim ish kryeministrat, se i bie që është luftë ndaj qeverisë kur merr zëvendës kryeministrat, ministrat, kryetarët e bashkive dhe gjitha asetet kryesore njerëzore që e sollën në pushtet dhe ku është mbështetur Edi Rama. Ndaj dhe opozita pro integrimit dhe opozita kundër krimit nuk mund të ketë se të jesh kundër drejtësisë, jo pro krimit, asgjë më shumë se sa kaq. Ndaj opozita duhet të ndryshojë retorikën, duhet të ndryshojë qasjen. Ndoshta nuk mund të mbështesësh individ të caktuar të drejtësisë së re, por mund të shkojë me emra, me fakte konkrete, me prova, pikërisht për këta individ që mund të jenë problematika e drejtësisë së re. Nga ana tjetër të propozoj siç duhet përpara reforma në drejtësi dhe si mund të kemi një drejtësi më të pavarur dhe jo të ngelimi pengi një retorike absurde që nuk i çon askundi, por e nxjerr opozitën në rolin e budallait dhe e bën atë qesharake.